Prandaj lufta e UÇK-s, NATO-89 dhe rambujeja dhe roli i delegacionit Kosovës, roli ashimthaqën atë kohë që ta nënshkruajmë këtë kontratë të parë me Perëndimin, kanë qenë vendimtar. Gjitha këto, si më tha, janë ato shtyllat të cilat e kanë sjellë procesin. Por mas NATO-9-s ka qenë një proces skajshmërisht i ndihshëm politik, shumë përmbajtësor dhe teknik, në përmbushje të standardeve të kriteres të sjelljes ditore, saqë ne është dashur ta mrim pavarësinë e Kosovës përmes një formule të një sovranitetit të merituar. Si më thon, para se ta shpallmi, në 2008 na është dashur që të plotësojmë kushte, kritere, standarde, sjellje politike, zotim politik, dhe ajo se çfarë ka ndodhur në zgjedhjet e 2007-s është në zotin Thaçi, në kryeministin Thaçi, i cili formoi qeverinë, perëndimorët kanë parë një figurë dhe në Partinë Demokratike, në koalicionet që kishëm me Lidhjen Demokratike, një formacion historik që kishte udhëheqë vendin në një kohë të rëndësishme, shihnin një grupim politik, një leadership politik i cili vendit i ofronte stabilitet, siguri, qartësi politike. Prandaj edhe çka ka ndodhur të dielën, po edhe para se të ndodhë e diela, edhe negociatat e Atisarit në Vjenë, edhe përmbushja e standardeve para statusit, edhe ndërtimi i institucioneve të brendshme, është një përvojë të cilën ne nganjëherë nuk dim që ta reflektojmë. Deri me tash nuk ka shkruar dikush diçka serioze, shpeshherë ka ndonjë libër i cili bën përpjekje që ta nxjerrë madhësinë e tij, por mendoj që ka qenë pjekuri e një klase politike e cila është e pashembull. Mu më ndodh nganjëherë që të shkoj në vende të ndryshme, të ftoj për ndonjë ligjëratë ndërkombëtare, dhe në humor ju tham njerëzve, unë e di se si negocohet që një vend të arrijë pavarësinë, dhe unë e di se si një vend mund të ndërtohet prej themeleve, me që kam qenë pjesë e një shtetformimi dhe shtendërtimi të tillë.